gënjyomi me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kreu i Prokurorisë Speciale kundër korrupsionit në Shqipëri pranon bashkëpunimin me krimin të disa prej funksionarëve të lartë të policisë së shtetit. Duke raportuar në mbledhjen e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Altin Dumani deklaroi se në disa dosje nuk mund të bashkëpunojnë me policinë e shtetit pasi po hetojnë efektiv madje funksione të larta që kanë bashkëpunuar me krimin organizuar. Po ja një kategori çështjes që ne nuk mund t'i hetojmë me policinë e shtetit. Sidomos rastet ku përfshihen punonjës të policisë së shtetit. Dhe hetimet tona kanë treguar që, sidomos në rastet e krimit organizuar, eksponentë të policisë së shtetit, madje edhe në funksionet të larta në policinë e shtetit, janë të lidhur, nuk po themi të lidhur, kanë bashkëpunuar në krimin organizuar. Kjo referuar edhe çështjeve të deritanishme që ne kemi hetuar dhe varet edhe çështjeve që kemi në hetime të si. Drejtuesi i prokurorisë posaçme, Altin Dumani, gjatë analizës vjetore, tha se vlera e pasurive të konfiskuara dhe sekuestruara arrin në 41 milion euro, nga të cilat 54% janë të sekuestruar dhe pjesa tjetër janë të konfiskuara. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama përgënjeshtron akuzat e ngritur nga PD në lidhje me përfshirjen e Olsi Ramës, vëllait të tij, në dosjen e laboratorit të drogës në Xhibrak, zbuluar në vitin 2015. Sipas shefit të qeverisë, kryetari i grupit parlamentar, i duhet ta presë me durim spakun dhe të na ndryshojë lidhur me vërtetësinë e zbulimit të tij të trafikantit të paidentifikuar. Kryeministri thosë se të trija pyetjet që autori i zbulimit i drejton nuk kanë asnjë lidhje me asnjë realitet faktik. Për Ramën, ato burojnë thjesht nga hipoteza alucinante mbi të cilën ngrihet zbulimi i tij, për të cilën ai dhe është kallëzuar më njëherë në SPAK. Aktualitet. Një aksident tragjik me 8 persona që ndruan jetë tronditi Shqipërinë. Një mjet i mbushur me klandestin tentoi të ikë policisë, por ngjarja ka rezultuar fatale, duke humbur jetën 7 emigrantë të palishëm nga vendet e lindjes, si dhe vetë drejtuesi i mjetit nga Shkodra. Ngjarja ndodhi teksa automjeti u dëtoi nga pika e kalimit kufitar Treurat nëpërmjet në drejtim të Kulcyrës. Mjeti i mbushur me emigrantë është pikasur nga policia duke lëvizur me shpejtësi të lartë. Makina ka përfunduar në anë të lumit Vjosa në fshatin Kuqjar, ku 8 personat kanë humbur jetën në vendin e ngjarjes. Drejtuesi i prokurorisë së Gjirokastrës, Petrit Çano, tregon disa nga rrethanat e ngjarjes tragjike. Me konstatimin e patrullës policisë, mjeti ishte rikthyer përsëri në drejtim të qytetit Përmetit me shumë shpejtësi. Shpejtësinë ende nuk mund ta përcaktojmë se sa ka qenë, sepse është do të kjo të dalë nga hetimet i do të kryen në vazhdimsi. Siç duket, ka dalë jashtë kontrollit dhe ka përfunduar në këtë pjesë që ju e shikoni dhe është rrezuar atje tani të gjitha. Sqarim për ngjarje ka dhënë në Komisionin për Sigurinë Kombëtare ministri i Punëve të Brendshme i Shqipërisë Tauland Balla. Rezulton që aksidenti të ketë ndodhur për shkak të shpejtësisë të normave të drejtuesit të mjetit, i cili ka tentuar të shmangë kontrollet e shumta policore që gjenden në atë zonë. Dhe në këtë tentativë, në këtë përpjekje, ka humbur kontrollin e mjetit dhe përpasoi ka ardhur aksident. Krahasaj ai mbrojtje të ndryshimit në kodin rrugor. Edhe të kërkoj mbështetjen e Komisionit të Sigurisë Kombëtare dhe mbi të gjitha grupeve parlamentare për ndryshime të reja në kodin rrugor sa i përket rritjes dhe përmirësimit të sigurisë rrugore. Shqipëria lecën kushtet për marrjen e shtetësisë. Në fjalën e tij në Komisionin për Sigurinë Kombëtare, ministri i Brendshëm Tauland Balla kërkoi të hiqet detyrimi i çdo shtetasi me komsi shqiptare që për të marrë shtetësinë e vendit tam duhet të ia aprovimin e gjuhës shqipe. Në këtë moment që flasim, na dëgjojnë edhe vëllezërit tan të Kosovës, edhe të Maqedonisë së Veriut, edhe të Preshevës, edhe të Malit të Zi, po dhe në diaspor, të cilët janë të shumtë që presin që ne të heqim një pengesë të pakuptimt. Ata kanë lindur shqiptar, ata flasin gjuhën shqipe dhe ne tani duhet i mbajmë peng me procedura për që të bëjnë provim të gjuhës shqipe. E si tua shpjegojmë ne atyre, çfarë provimi duhet japi një shtetas shqiptar i Kosovës për gjuhën shqipe? Po ashtu, ai kërkoi që shtetësia t'i jepet dhe talenteve në fusha të ndryshme nën moshën 18 vjeç. Gjitha ndërhyrjet që kemi propozuar është për të zgjidhur halle të cilat konstatohen në punën tonë të përditshme. Qoftë ke provimi, qofte mosha, qofte kë vitet e qëndrimit në Shqipëri. Hapet qëndra e re inovacionit të sigurisë dhe mbrojtës në Shqipëri. Gjatë inaugurimit, kryeministri Edi Rama vlerësoi se ky është një hap, një tjetër faqe në modernizimin e ushtrisë shqiptare, si dhe krijon kushte optimale për zhvillimin e teknologjive jo vetëm në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes, por dhe në funksion të modernizimit të qeverisjes e të mbështetjes së sektorit privat. Me këtë rast, kreu i qeverisë shqiptare premtoi se po përgatisin një platformë të re të zhvillimit të industrisë ushtarake.
një platformë që sot është koha për ta përfshirë në gjithë trupin legislativ të Republikës Shqipërisë dhe pastaj mbi të për të nisur një val investimesh në industrinë e mbrojtjes, duke e bërë Shqipërinë një vend që jo vetëm konsumon atë që taksapagusit japin në aspektin e mbrojtjes, që jo vetëm dhe në dispozicion të pozër e mantosura instrumenta njete armë të importuara, por edhe që për mes industrisë të mbrojtjes vjetë fitime, të cilat shkojnë në funksion të mbrojtjes për sëri. Ndërsa theksoj ambice që brenda vitit 2030 kemi eksport të ushtarake të markës Made in Albania. Ambicia jonë është që brenda vitit 2030 ne kemi edhe eksporte ushtarake të markës Made in Albania dhe në tjetër sigurisht që ushtria jonë të filloj të pajiset edhe me mjete ushtarake të markës Made in Albania. Qendra do të ketë si mision nxitje inovacionit dhe të gjitha proceseve të lidhura me të nëpërmjet mbështetjes, monitorimit dhe vlerësimit të programeve, teknologjisë dhe projekteve që i përkasin fushës së sigurisë dhe mbrojtjes. Kjo qendër do të ketë si përgjegjësi zhvillimin e iniciativave dhe projekteve inovative me rëndësi strategjike për zhvillimin e kapaciteteve në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë sipas projekteve të përbashkëta dhe marrëveshjeve të bashkëpunimit me persona fizik dhe juridik, publik ose privat si dhe partner të ndryshëm për zhvillim, vendas dhe ndërkombëtar të kësaj fushe. Realizimi i testimeve, eksperimenteve për aplikimin e teknologjive të reja, produkteve industriale dhe shërbimeve me rëndësi strategjike të përcaktuara për përdorimin në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes është një tjetër përgjegjësi e qendrës. Kryeministri Edi Rama premton forcimin dhe përmirësimin e kapaciteteve të ushtrisë shqiptare. Gjatë ceremonisë së inaugurimit të qendrës së re të inovacionit, sigurisë dhe mbrojtjes, shefi i qeverisë shqiptare angazhohet se paga e forcave të armatosura do të rriten përsëri këtë vit me synim që pagat në Shqipëri të jenë në mesatarën e vendeve të NATO-s. Kryesia e Kuvendit të Shqipërisë jap rrugën ngritjes së Komisionit të Posaçëm për Dezinformimin me kërkesë të kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bledi Çuçi ngritje e komisionit të miratuar vetëm me votat e socialistëve. Synimi është mbikëqyrja e të gjitha veprimeve institucionale në luftën kundër ndikimit të UE për të dëmtuar demokracinë në vend. Sipas tij, Shqipëria nuk është e paprekshme nga këto zhvillime. Ngritja e Komisionit të Posaçëm për Dezinformimin kundërshtua nga opozita. Ajo pretendoi se synimi i shumicës është vendosja e medias nën kontroll. Kryetari i grupit parlamentar të Demokratëve në Kuvendin e Shqipërisë kërkoi nga majoranca të informojë opinionin dhe partitë politike se çfarë do të bëjë ky komision dhe çfarë po kërkohet. Sipas tij, këto çështje mund të trajtohen në Komisionin e Medias apo Komisionin e Sigurisë. Ndërsa deputeti Agron Gjikmarkaj e cilësoi ngritjen e Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Dezinformimin si tentativë për të spostuar diskursin politik nga aferat e qeverisë. Politik. 700 të burgosur do të përfitojnë lirinë, ndërsa 400 të tjerëve do të ulë dënimi. Vendimi është marrë pasi me 110 vota pro të socialistëve dhe deputetëve opozitarë të rithemelimit u miratua amnistia penale. Lulzim Basha dhe Nkeleda Lebej zgjodhën të largoheshin teksa ligji votoi. Pas nuk e ndoqën dy deputetë grupit të tyre, Ori Nebiaj dhe Ralda Tase, të cilët votuan pro amnistisë. Agronshia ishte kundër, ndërsa Ermonela Felaj abstenoi. Votimi i amnistisë penale u shoqërua me replika mes mbështetësve të Lulzim Bashës dhe grupit të rithemelimit dhe Partisë Socialiste. Lulzim Basha dhe Nkeleda Lebej, që mbajnë vulat e PD-s, akuzuan shumicën dhe grupin e rithemelimit për pazare politike dhe lirin të akuzuarve për korrupsion. Ka të bëjnë me korrupsionin në tendera, ka të bëjnë me korrupsionin zgjedhor, të cilët nuk përjashtohen. Të dënuar nga gjykata kundër korrupsionit, nga SPAK-u, fitojnë. Ju jepet dora hajdutve të administratës. Po, është e vërtet, nuk ka ministra, nuk ka kryeministër. Ndërsa kanë kundërshtuar ministri i drejtësisë Ulsi Manja dhe kryetari i grupit të rithemelimit Gazmend Bardhi. Ti në jetën tënde s'ke shku i herë në dyert e gjykatave dhe jo më t'ju bish mbrapa protestuesve. Një herë s'ke shku në dyert e gjykatave, se dhe profesionin e ke braktisë. Mbarove magjistraturën dhe braktisë profesionin, po ti s'bën dot as atë e as këtë. Ndryshe nga amnistitë të shkuarës, ku edhe antarët krimit të organizuar kanë përfituar lehtësi përmes uljes së dënimit, përmes saj amnistie që ne miratojmë sot, nuk përfitojnë, janë të përjashtuar.
Kryetari i Partisë së Lirisë vijon akuzën ndaj qeverisë për mënyrën se si po kryen punët publike. Në fjalën e tij në Komitetin Drejtues Kombëtar të Partisë së Lirisë, Ilir Meta u ndalë tek investimi i rrugës së Ersekës. Sipas Metës, kjo është një ndërgjarje më shokuese pasi sipas tij një vit viden 3.1 miliard euro. Do dëshirohet theksoja se ne mbetemi të angazhuar në forcimin e lirive politike, ekonomike dhe gjithë drejtave të qytetarëve për kthimin e vendit në normalitet demokratik ku vullneti i qytetarëve imponon qeverisjen dhe llogaridhënien e saj, duke zbatuar referendumin si formë të demokracisë direkte dhe si garantor se vullneti i qytetarëve nuk mund të merret pe nga ke qeverisja. Së dyti, transformimin e qeverisjes në shërbëtore të qytetarëve dhe o të krimit dhe të oligarkëve, duke vendosur individin dhe familjen e tij si përfitues kryesor të zhvillimit dhe rritjes ekonomike. Kryetari i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, prezantoi 5 prioritetet kryesore të Partisë së Lirisë për 10 vitet e ardhshme dhe objektivin madhor për 20 vite. 5 prioritetet tona kryesore për 10 vitet që vijnë janë: 1. Ndalimi i shpopullimit përmes politikave konkrete, duke mbështetur lindshmërinë me pagesa direkte, me rritje progresive për çdo fëmijë të lindur, duke subvencionuar ushqimin dhe veshjet e domosdoshme të bebeve dhe fëmijëve të vegjël. Një nga objektivat sipas Metës për Partinë e Lirisë do të jetë që në 20 vitet e ardhshme Shqipëria të ketë mbi 4 milion banorë rezident shqiptar, që të jenë të lumtur dhe krenar, të jetojnë e të jenë të mirë që në vendin e tyre. Për 20 vitet që vijnë, detyrimi ynë është që ky vend të ketë 4 milion shqiptar rezident. Vazhdon shtyrje e seancës gjyqësore për drejtimin e Partisë Demokratike. Gjykata e Tiranës shtyu seancën për shqyrtimin e kërkesës së kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi për shregjistrimin e Lulzim Bashës si kryetari i PD-s. Përfaqësuesi ligjor i Bardhit, Marash Logu, tha se Basha nuk është faktikisht kryetari i PD-s dhe ky është absurd ligjor dhe faktik. Ajo që ne presim nga ky proces është një shqyrtim i shpejtë, është një reflektim i shpejtë nga ana e gjykatës i asaj që është sot realiteti faktik, politik dhe juridik i Partisë Demokratike, ku qartazi zoti Lulzim Basha nuk është kryetari i Partisë Demokratike. Dhe nuk mundet që drejtimi i Partisë Demokratike, legitimiteti i forcës më të madhe opozitare në vend, të varet nga një vërtetim që merret me 200 lekë nga zyra regjistrit partive politike. Deklaroi Marash Logu. Sociale. Në ditën ndërkombëtare të librit për fëmijë, presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj shprehu mirënjohjen ndaj autorëve shqiptar. Në këtë ditë, presidenti kujtoi veprat e atyre, të cilët edukuan dhe formosuan breza të ndryshëm. Mirënjohje për të gjithë shkrimtarët tanë që me punën e tyre frymëzuan dashurinë për librin tek fëmijët, krijuan personazhe të dashur për ta, si dhe edukuan me vlerat e së mirës, shkruan presidenti Begaj në Facebook, ku ndau për të vegjëlit edhe një poezi që nxit leximin. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.